ditën e hënë do të bllokojmë të gjitha rrugët e Shqipërisë. Ka qenë ky vendimi i Federatës së Sindikatave, të cilët kërkojnë nga shteti zbatimin e ligjit për kontrollin e mjeteve të transportit. Kriva që do të nisë ditën e hënë dhe do të zgjasë gjithë ditën, sipas drejtuesit të kësaj sindikate, do të demonstrohet me bllokimin e rrugëve nacionale, ku do të sigurohet vetëm kalimi i urgjencave publike, siç janë ambulanca dhe zjarfikset. Federata e Sindikatave të Pavarura të Transporteve ka marrë vendimin ekstrem pasi qeveria nuk ka reflektuar as pak ndaj kërkesave të tyre për kontrollin e mjeteve të transportit. Sindikalistët kërkojnë dhënien e licencave ndërkombëtare, ndalimin e transportit me furgon, autobuzat të kalojnë nga qendrat e qyteteve, uljen e taksave e të tjerë.